1953 ka marrë në Tiranë shkollën ushtarake Skënderbej. Po mirë, ju mund të kërkoni dhe një shkollë tjetër, po pse pikërisht një shkollë ushtarake? Në shkollën ushtarake fila për të vazhduar shkollën ushtarake dhe pikërisht shkollën Skënderbej ka qenë një fshatar, një nxënës i shkollës ushtarake Skënderbej nga fshati im, se kur vinte me leje, atëherë shkolla Skënderbej kishte një veshje shumë të joshse për njëjin. Kishte një rroba të bukura, edhe me ato pantallonat ishin me vjet të kuqe, anash si me qenë general. Edhe unë thashtë do mundohem të bëhem si ky. Do thënë ti paske parë një Skënderbegas? Po, një Skënderbegas. Sa vjeç ishe kur e pata atë për herë të parë? Isha 10 vjeç. 10 vjeç, dhe thënë unë do bëhem si ky. Po, do bëhem si ky, do bëhem ushtar të shkoj shkollën ushtarake Skënderbej, të bëhem si ky. Të plotësua dëshira. Po. Shkuat në shkollën Skënderbej, si dolët me mësime atje 4 vjet? Jo, sikur me mësime unë kam qenë gjithmonë me rezultate të shkëlqyera. Që fillorën, shtavjeçaren dhe në shkollën ushtarake Skënderbej, ky Skënderbegas ishte vazhdonte të ishte Skënderbegas edhe aty, po. Modeli. Modeli ishte në një klasë, bile dhe u vëmë dhe kohën e parë në një bankë, me këtë një Izdri Bilali që ushe, nga Hasi, nga Vladna më duket e Hasit, ka qenë Izdri. Dhe pastaj atje vazhdova 4 vjet. Shkollën ushtarake Skënderbej, për shkollën ushtarake Skënderbej ka qenë gjimnaz ushtarak. Po gjimnaz, po e di. Po gjimnaz, se kishte dhe lëndë të thjeshta ushtarake. Se ishte një kontingjenti për të përgatitur, ishte shkolla për të përgatitur kontingjente për shkollat e larta ushtarake për oficerë të shtëpisë shqiptare. Pastaj ju mbarua shkollën Skënderbej dhe aty pasaj filloi ajo ndarja juaj, ju shkuat direkt në Bashkimin Sovjetik? Në vitin e fundit, aty nga maj vitit 1957, na vjen për vizitë ministeri se në shkollën Skënderbej e vizitonin shpesh general të shtrisë, ministri i mbrojtjes Beqir Balluku. Beqir Balluku? Po, Beqir Balluku, vinte dhe shpesh dhe atje, po më shpesh vinte në mënyrë të përhershme Petri Dume, shefi shtabit përgjithshëm. Do të Beqir Balluku dhe Petri Dume? Po, dhe Petri Dume. Dhe Petriti duke futur në klasë. Ja, Petri Dume është ai, ai është Beqir Balluku. Po, Beqiri ky. Po, Petriti kush duhet të jetë? Nuk është Mehmet Çeu. Mehmet Çeu. Ai nuk është ai mbrapa, ha? Nuk është ai, Enveri, Mehmet Çeu. Zhukovi. Beqir Balluku vinte? Po, vinte Beqir Balluku. Si ishte Beqir Balluku? Beqir Balluku ishte njeri i komunikueshëm, si duke i përgatitur se para se me ardhë, sepse dhe pilotat i ka vizituar shpesh Beqir Balluku, nuk fliste gjëra që nuk i takojnë aviacionit. A nuk fliste? Po, nuk ja fuste kur themi neve dikot. Po fliste ato gjëra... Ishte kujdesshëm? Po, me shumë kujdes dhe për mendimin tim kishin një përgatitje të mirë. Beqir Balluku, ha? Beqir Balluku dhe... Se ai mbaroi shkollën në Bashkimin Sovjetik, se përpara se të shkollën në Bashkimin Sovjetik nuk kishte ndonjë arsimim. Po. Dhe ka qenë edhe njeri i mirë, i komunikueshëm. Po? Për shembull, neve në aviacion pastaj kur na ndodhin katastrofa ajrore, ai në vend që nuk vinte për na dërmuar, për na dëshkuar, po e shifte që neve ishim shumë të vrarë dhe shpirtërisht, dhe pastaj ai na jepte zemrën neve. Ju jepte zemrën Beqir Balluku? Po, thoshte mos të bëni më se fundi di jeta di këtë i ka, për ai u përgatitur një përgatitje që ke përshtypje të mira për Beqir Balluku? Unë kam përshtypje të mira. Ai ka ngjarë mbesa? Në pamje, po. Në pamje? Në pamje. I ka ngjarë? I ka ngjarë komplet. Qa thua? Identik. Belinda? Po, Belinda, unë kërë shof atë, më duke sikur po shof Beqir Ballukun. Qa thua? Po. Po këshu në tip? Po në tipin nuk mund ta përcaktoj, po punëtore është. Punëtore është? Po, punëtore. Po Beqiri ishte punëtor? Punëtori ishte. Ishte, ha? Po, punëtori ishte dhe nuk rrinte një ditë në një vend të papajtur në E vrau Elveri? E po shkatoj, si e kalove atë ditë? Atë ditë unë shpetërisht sigurisht e di pa e thonë kuj, të thëmë drejten, po shumë rëndë. E përjetove keq? Po, keq e përjetove. Sepse kishe simpati? Jo, vlerësim pozitiv. Vlerësim pozitiv, po. Vlerësim e njëri që nuk meriton të përfundojnë në atë mënyrë. Në plumë? Po. Dhe nga Beqir Balluku shkuat në... Jo, Petri Dume. Petri Dume. Nuk e dija kemi një foto të Petrit Dumes, kemi disa foto të ushtarakëve shqiptar, po besoj duhet jetë e Petrit Dumes. Okej, po mund të e tregoni? Po, Petri ishe shefi shtabit. Shefi shtabit përgjithshëm, general lejtnant, heroj popullit.
Petit Dume. Tani heroj popullit ishin gjithë ata? Jo, gjithë, jo. Si ishin gjithë? Jo, nuk ka qenë gjithë. Enver Hoxha ishte? Enver Hoxha ishte si... Myslim Peza ishte? Kush? Myslim Peza? Myslim Peza, po. Beqe Balluku ishte? Beqe është bërë nga fundi, po. Po nga fundi, po ishte? Po ishte. Të herojt popullit ishin ata, po? Jo. Dhe çfarë tha Petri Dume? Petri Dume erdhi dhe na tha që juve të klasave të fundit, tha përgatituni mirë, se do dërgojmë jashtë shtetit për... Do dërgojmë studentë për jashtë shtetit. Nuk e tha për pilota. Nuk e tha për pilota? Jo, ja. Një nxënës aty, klasës një, Akim Vebiu nga Gjirokastra, i tha, shoku, general lejtnant, nga jashtë shtetit shkojnë ata që i ka blapsi. Këtë petit i tha, ashtu tha? Tha, po si është që punë? Po i tham dhe vetë. Dhe jam dhe shpjegum që vitën parë, po? Vitën e parë ka patur raste që kanë shkuar